Pas tensioneve që paralajmëronin luftën më të madhe tregtare në historinë ekonomike, duket se tashmë marrëveshja tregtare mes SBA-s dhe Kinës është në një rrugë të mbarë. Gjatë muajit mars pritet që të mbahet një samit mes dy liderëve në Florida. Sipas këshilltarit për ekonomi në Shtëpinë e Bardhë, pritet që Trump dhe Xi Jinping të nënshkruajnë një marrëveshje të re, e cila do të paraqiste një revolucion në marrëdhënie tregtare SBA-Kinë. Së fundmi, Donald Trump i ka kërkuar Kinës që të heqë menjëherë të gjitha tarifat për produktet bujqësore amerikane. Në një postim në Twitter, presidenti tha se e bëri kërkesën për shkak se bisedimet mes dy vendeve po ecin mirë. Trump ka vonuar aplikimin e tarifave ndaj madhrave kineze të planifikuar për të vendosur më 1 mars për shkak të përparimit të bisedimeve.